Ardhmja e trajnerit e direkt e Shqipëria është e pasigurt. Luigi Di Baggio është gjithnjë e më afër rikthimit në stol dhe është në negociata me Federatën Shqiptare të Futbollit. Sport Italia raporton se ish futbollisti i Interit është afër mbylljes së marrëveshjes me FSHF-n për të trashëguar stolin e Edi Rejës. Në fakt kontaktet kanë vazhduar për javë të tëra dhe konkretizimi i marrëveshjes mund të bëhet në fund të nëntorit, pas kadencës së kontratës së Rejës me Kuqezind, shkruan media italiane. Lidhur për zërat që afronin Luigi Di Baggio te bankina e Kombëtares, duke pranuar se ka diskutuar me ish futbollistin e Kombëtares italiane për pozicionin e drejtorit teknik të Kuqezind, por marrëveshja nuk u konkretizua për disa arsye. Aktualisht, Di Baggio është komentatori i DAZN dhe eksperienca e tij e fundit si trajner ishte me Spalin në vitin 2020. Pas përvojës së tij me Italinë U21, 51 vjeçari është gati të rikthehet në bankinë. Mbetet të shihet se çfarë do të ndodhë pasi Duka ka lënë të kuptohet se do të vazhdojë kontratën me Rejën. Ndërkohë shtypi italian siguron se Di Baggio do të marrë drejtimin e Kuqezindve, pasi ai refuzoi propozimin për të marrë drejtimin e Kozencës.